Përfaqësuesi i Partisë Demokratike, zonja Grida Duma dhe zoti Gazmend Bardhi dorëzojnë në gjykatën kushtetuese padinë për vendimin e kuvendit për mos ngritjen e komisionit hetimor për çështjen Beketi. Është gati komunikimi për media, ne ndjekim. Akti në gjykatën kushtetuese sa i përket hapjes dhe miratimit të komisionit Beketi. Çështjes Beketi, po e quajmë shkurt kështu. Padyshim, fitoria e parë e Partisë Demokratike është fakti që ata treguan publikisht që nuk miratojnë dot një komision hetimor sepse janë të qartë që është një çështje e humbur. Është e qartë pse? Sepse në dy dekada është traditë normale që kjo nuk ka nevojë për miratimin asnjë force politike, komisionet hetimore me 1/4 e firmave të deputetëve mblidhen dhe kjo mjafton, është e legjitimuar për të ngritur komisionin hetimor. Padyshim, Partia Demokratike nuk kënaqet dhe nuk mundet që të ndalojë thjeshtisht një fitore publike, mediatike dhe bërë hapur e qartë që për këtë çështje Rama ka frikë të hetojë sepse e di që është i dështuar shkaktar përgjegjës për 120 milion euro të cilat. Arsyeja për të cilat komisioni hetimor ekziston dhe duhet të ekzistojë, megjithse po vonohet, por nuk pengohet dot plotësisht. E sigurt është që Shqipëria është e vonuar në shumë aspekte, por le të përpiqemi mos të jetë komplet një çështje e penguar dhe harruar, dhe këtë do të bëjmë sepse 120 milion euro i arbitrazhit ndërkombëtar që ndëshkon Shqipërinë, që ta paguajnë shqiptarët kur shkaktar është Rama dhe qeverisja, keq qeverisja, për shkak të faktit thjesht se politika merr hak politikisht ndaj një media, ndaj një investitori e tjerë e tjerë, pra shkaktar janë ata, duke influencuar edhe të gjykatat shqiptare, të cilat në përfundim marrin vendime që ndëshkohen nga gjykatat ndërkombëtare. Kjo është çështja dhe 120 milionët ne do të luftojmë deri në fund që mos ta paguajnë shqiptarët, po ta paguajnë shkaktarët Rama and Company. Faleminderit. Faleminderit. Ja doma një pyetje lutem. Pse vendosi Partia Demokratike të vihet në lëvizje pikërisht tani kur vendimi i zbardhur i gjykatës arbitrazhit është bërë pothuajse që në fillim të muajit prill? Së pari, jeta parlamentare dhe komisioni hetimor parlamentar nis kur nis zyrtarisht parlamenti. Dhe ne nuk mund të nisim në prill kur jemi në parlament në shtator. Në këto kushte kemi bërë hapat e parë për komisionet hetimor që në fillesën e javës parë 2-3 të parlamentit jo s'jemi të vonuar, por jemi të shpejtuar, ndoshta dikush na pyet pse keni nisur me një agjendë kaq të ngarkuar në fakt.